chato ato, o nevoie da bismo poa aici, am vedea. Hai da, Daniel. Parlem nga njerë si kur kur gjithë s'ka bërë bërgani në rrë, nuk besej si kome e pas shumë sukses. Pas arritjes pankimin të mbjetë kryeministit Haradinaj dhe BDK-s, si kur kuthut për të ashtuar një fjallë në projekt ligjen për ratifikimin e marveqjes, ku pijet Kosovë Malizi. Ashtë i sigur tani që do të kalaj projekt ligje në soancën e të mërkurës, pas në që duhet së pako të të vota deputatën e përshirë dhe minoritetë. Diçka që farë është e sigurt, nuk ka këthim prapa, kemi arritur një konsenzus shumë të gjirë, edhe mes pjesës pozitës dhe opozitës. Marveqja e shenimit kufirë, ratifikimi i marveqja e shenimit kufirë me malin e zi, ka rëndësi të jashtëzakonshme për forcimin e sovranitetit tonë, ka rëndësi të jashtëzakonshme për proceset integruese drejt bashkimit evropian, drejt për drejt lëvizjen e lirë qytetarëve tonë, askush nuk ka të drejtë ti mbaj qytetarët e Kosovës të blokuar, Kosova jo është e jona e përbashkët, kufi tanë janë pjesë e sovranitetit tonë, cilën jemi duke përpjekur gjithë të fuqizojmë ato, dhe jam shumë i sigur që ditën e mërkur do të jemi duke bërë gjitha përpjekët që të kemi në lajmë të mirë, a qëfar e presin shumica absolute qytetarëve tanë, dhe a qëfar jemi ne të obliguar të bëjmë si klasë politike në raport me qytetarën. A ka kurzuar partneri juaj që vërtoj lista sërve votimin e demarkacionit me krimin asociacionit komunale? Pas i dhjet që kanë insistu për pronimin e ti edhe një kusisht në pajtë e mështë edhe faktorin të rëndonë? As pak, as një ardhe remetani, as që është hapër kjo që është e bisedës, dhjet një fakt se levizja vetëvendosje përveç segment saktum që ka një gati shmërin ndoshta individualet votohet demarkacionit a shumë të ditën e mërkur, është edhe lista serbe e cila ende nuk e ka shprejur qëndrimin e vetë, por nuk është biseduar asë njëherë për qështën e asociacionit që ndërlidhët me ratifikimin e marveqës e shenimit kufirit. Ajo ne qëpar i thrasëm gjitha ta edhe njëherë, që e dojnë Kosovën shtetë pavarë e sovranë, që e në patriot Kosovës, është që ditën e mërkur ne duhet japëm lajmin e mirë, që të ratifikohet marveqja e cila është shenimit kufirë dhe të japet perspektivë Kosovës. Duhet njerë e mirë të mendojmë gjithë bashkarisht se vendi jojnë është i përbash, përgjësia është i përbash, po askush nuk ka drejt absolute mbi, asë mbi patriotismin, asë mbi kufit, ne duhet punojmë bashkarisht, edhe të imbrojmë, po aje që është kryesor edhe të aqojmë edhe me përpara sovranitetin e shtetit tonë, pjesën e integrime euroatlantike, në momentin aktual, shënimi i kufirë, ratifikimi i shënimit kufirë me malin zi, ka rëndësi shumë të madhe. Pse është lënë pikrisht mërkurën mbajtja soancës? A lidhet kjo me vizitën e zyrtarëve të lartë Brukselit në Kosovë që ka në bërë pikrisht mërkurën? Ditën e mërkurë, e mira do të ishte kryera ditë të hejtën, në fakt, ditën e parë kërë kemi pasur soancën, ju edhini se po galojnë për mes një procesi ku duhet konsenzus, nacional, cilin jam shumë i lumëtur se kjo konsenzus është arritur, është bërë përpjekje shumë e madhe, në i falenderoj gjithë faktorët politik, edhe nga pozita, edhe nga opozita, kam fjallin këtu për edhe lidhen demokratike e të Kosovës, kemi arritur në këtë konsenzus në zyrën time këtu, dhe të kuvendit. Kjo është diçka jashtëzakonshme, cila për herë të parë pas pavarësis ne po bëhemi bashkë, vetë, njëjtën ku kjo është një pjesë e konsensusit cilë ne duhet të vazhdojmë për gjëra cilë atjena dhe ma në interes shtetit tonë. A qështja e ushtrisë, a qështja e reforma cilë atjena ekonomike, a qështja e sundimit ligjit, janë qështja cilë atë kanë bëjnë drejt për drejt përmisimin e jetës qytetarëve, a njëjtën ku një integrimin bashkimin evropian. Ditën e mërkur është në fakt edhe në vizit një delegacion shumë i lartë, i bashkimit evropian është presidenti i Komisionit Evropian, e cila ndëlidhe drejt për drejt me çështjen e liberalizimit vizav. Partnerët tanë përëndimor në bashkimin evropian janë duke pritur që ne ta përfundojmë këtë çështje në ditën e mërkur, në mënyrën që të japët perspektivë Kosovës dhe qytetarëve tanë në integrime bashkimin evropian, pa e që është me kryesore tani, është pjesa e liberalizimit vizav. Nëse nuk do të kalam të
aksione, a ka pas rrezik në rrugë kjo qeveri, çish ka rrugë qeveria jonë? Duhet kaloj marrëveshja e kufirit, është interes i Kosovës tonë sovran edhe të pavarër, çështja e ratifikimit marrëveshjes për fat të keq, politika e ka bartur si çështje në familje tona, si problem drejt për drejt, në çdo familje e kosovare është kjo çështje e cila o preokupim, është e cim. Shumica absolute e njerëzve duan që kjo çështje të përfundoj, të ratifikohet marrëveshja e shënimit të kufirit, edhe kjo është ajo çfarë do ta bëjmë. Lejtë të kësoj edhe njerë, në rëndë parë varët nga një, në qovë se ne e përfundojmë ditën e Merkurë, në qovë se kur themë, ne do të përfundojmë ditën e Merkurë, se në interes qytetarve, është patriotizm, është adetarizm, është interes Kosovës, është interes të orientimit përëndimor të Kosovës, atëherë ne jemi të sigurt që në muajnë qershur, dhe në muajnë qershur, do të marëm vetëm sinjalin e gjelbër të vendimares mbrena e mekanizma cilat janë bashkimin evropian, çu parlamentin evropian, çu në komisionin evropian, pastaj po flasim për ministrat e mbrenshëm bendet bashkimit evropian, një konsenzus i cili i ha perspektivë qytetarëve ton që më së largu në dhjetorin e vitit 2018 lëvizin lirshëm bashkëqytetarët ton për arsye se o ka qeni drejt e privum, qytetarët ton janë vetëmi që aktualisht nuk lëvizin lirshëm. Është një mundësi për intelektuale, është një mundësi për biznisë, është një mundësi për rinim, për të parë atë çfarë dojnë bashkimin evropian për rendimin, edhe kjo do ta bëjmë këtë. Do ta bëjmë, jam shumë i sigurt dhe jam shumë optimist. Kemi punuar ka një muaj mirë intensive këtë pjesën e fundit për të arritur të ky konsensus. Është arritur një hap shumë i madh. Jam bërë hapat jashtëzakonshëm. Janë shumë gjëra e cilat mund t'i arrijmë më shpejt bashkarisht. Po flasim për mbushjen e kriterave dhe standardeve të cilat Kosovën e çojnë fuqishëm drejt bashkimit evropian dhe NATO-s. Janë reformat ekonomike dhe nësundimin e ligjit drejt bashkimit evropian, një të nkosh transformimi i forcës sigurisë Kosovës në shtëri të armatosur të Kosovës, po ashtu që i hapin perspektivë Kosovës në antarësimin e NATO-s. Janë gjëra cilat ne duhet t'i bëjmë, edhe njëherë, thras gjithë ata që janë patriot, që janë adetar, që e dojnë Kosovën, kua është që tani të marëm vendime cilat janë në interesin e qytetarëve, ditën e Merkurë ta përfundojnë bashkarisht, pres shumë reflektim pozitiv edhe nga pjesa e kolegëve të listës sërbe, po njëtën ku vetëvendosja po ashtu presë reflektim që ditën e Merkurë ta përfundojmë këtë çështje e cila është në interesin e sovranitetit, në interesin e perspektivës drejt integrime euroatlantike të Kosovës. Faleminderit. Faleminderit ju.